Adrus të basketbolit, kthehemi në palestrën Karagash, ku çdo gjë është e gatshme për fillimin e pjesës së dytë të duelit Pea Komza, xhiro e tretë e ligës unike, 47 Pea 35 Komza, një pjesë e parë shumë interesante. Pea fitoi çerekun e parë 29-21, e më pas 18 me 14, edhe pse pati një epërsi prej 16 pikëve në dy situata, në fund u përmbyll me plus 12. Në pjesën e parë Pea dominoi në kërcime, për kundër faktit se ka disavantazh të 7 lartësisë, 27 kërcime për kundër 24 kërcimeve të Komzës. Mirë po, ajo që nuk bëri mirë Pea në disa raste saj përket kërcimeve është mbyllja e lojtarëve në mbrojtje, duke lejuar 10 kërcime në sun të skuadrës mysafire, por nga ana tjetër në kundër sulme me 15 asistime, gati 2 fish më shumë asistime se sa Komza, ishin fantastik, 8 asistime i pati Komza, dërsa e në mbrojtje Giles Smith, lojtari i cili u inkuadrua nga banka rezervi, ishte fantastik, 4 blokada të gjithat PS erdhen nga Giles Smithi, ndërsa Arjan Çallaku luajti pa tjetër, duhet thënë, një mbrojtje fenomenale dhe luftoj me Matthew Aldridge. Çdo gjë është e gatshme për startin e pjesës së dytë, e cila filloi Arjani Çallaku, Maxwell, Lekë Ndrejaj, Ilteri dhe Dardan Berisha. Arjani buku, lëvizje mashtruese, ti shpejt lëviz topi. Ka shkelur vinë atje Dardani. Davis bukur atje për Gjersido Hajdarin. Çfarë mbrojtje është duke luajtur Arjan Çallaku ndaj Matthew Eldridge-it. Shikoni se ku ka dalë Eldridge atje. Tenton atje blokade Arjan Çallakut. Fantastik në mbrojtje. Sonte Dardani për Stephen Maxwell-in, i cili dalet në mënyrë të palion. Nëse realizon gjuajtjen e lirë, do të jetë edhe një asistimi Dardanit. Me të vërtet, Arjani Sonte është duke shfaqur loj fenomenale në mbrojtje. Shikoni Dardani mrapa. Dardani cilin jemi mësuar të shohim, dhe me të vërtet kjo loj e mirë e gjithë reprezentuesve të Kosovës, qofshin në pej Prishtin, Golden Eagle Ylli, në Trepq, apo Bashkim, me të vërtet po na gëzon parandeshjeve të cilat Kosova do t'i luaj kundër Norvegjis me 25 dhe me të 28-in të djelën, 28 nëntor në Prishtin kundër Danimarkës, 48 me 35, vetëm një pik në këte minut të parë, dhe ajo nga Stephen Maxwell, i cili ta shka 13 pik, si kurse dhe Dardani, edhe një top i vjedhur kundër sulmi shpejt, Erdemi do të shkon deri në fund, natyrisht nuk e lëshon rastin, a realizon 12 pik të ti, Brooks, shpejt atje për Edwardsin, i cili Lanson nuk ka, dhe faul i Arjanit, natyrisht e kapi atje Arjani, Spotify, vështire ka me Matthew Eldridge-in, thash lojtarin kryesor të Komzës, Matthew Eldridge-i cili ka 22 pike 10 kërcime në Shqipëri, ndërsa në ligën unike me double-double mesatare, 19 pike, 10 presje, 5 kërcime. Topi humbur për Komzën, minus 15. Ish mangën shpejt këti presingu të Brooksit. Në anën tjetër shkon për blok Arjan Çallaku, Stephen Maxwell, po lufton Lekë Ndrejaj, shpejt e Dardani në kënd, nuk ka shënim, mbyllje e mirë atje nga Komza, kundër sulmi shpejt dhe për pak sa nuk e mbrin Daniel Lekë Ndrejaj, me gjithate realizon Edwards, 8 pik të Edwardsit,
i vetmi edhe më temi pik dy shifrore është Rhys Brooks, lojtari me numër 4, Daniel Lekëndreje për 3 pik. E shikon atje Shëmse Dimbashi seri me sy dhe një mini seri prej 4-0. E bjen rezultatin në minus 11 nga plus 15-i. Dardani lëvizje ti mashtruese për Stephen Maxwellin, i cili futet shumë nën kosh atje. Nevrikosët pak Dardan Berisha s'ka faj sepse Maxwell i pati tre raste të nën kosh të cilat i huqi e këto mund të hakmerën. Brooks atje edhe më tej treshja e Komzës nuk po funksionon dhe kjo është fatmirësi për vendasit Erdemi këte kërcim tek Arjan Çalaku. Ja vjedh topin për pak, në fakt e dëbën jashtë Rhys Brooks. 18 sekunda ka për këte sulm. Maxwell, këteher në asistim të Erdemit, asistimi i 5 të Erdemit, i cili ka dhe 10 pik. Arjani vazhdon të luan mbrojtje, të mirë kunder Matthew Aldridge-it, me të vërtet Shëmse Dimbashi na ka befasu të gjithve me këte taktik të ti që Arjanin ta vendos në Aldridge-in. Dhe kjo po i funksionon sonte perfekt. Mirë, po këta topat e humbur nga Stephen Maxwell mund të edhe në tyshet e lehta të huqura nga Maxwell Luftarak. Shikoni atje me njëherë të fishohon me të vërtetë mbrojtje. Shumë, shumë më e mirë sonte. Fauli Dardanit e pranon me njëherë. Nuk i lejon Davisit që të depërton në brendi. Është kjo fauli i dyti Dardanit, i dyti edhe i 5 në qerekun e tretë. Erdemi dhe alley-oop fenomenal. Brooks dhe Davis funksionon dhe për herë të parë pas 12 minutave loj e përsia e PS bjen nën dy shifrore 52-41. Parës ishte 15 pik, një mini seri e shpejt prej 8-2 më falni. Erdemi Ilteri me floater e tash natyrisht Shëmse Dimbashi po i shikon atje dhe sigurisht se do të kërkon time out sepse realizon atje Komza dhe afron rezultatin në vetëm 7 pike përsi dhe 6 minuta deri në fund të qerekut të tret. Erdemi janë këto pikët e ti kur shkoj në deportim aty dhe realizoj Erdem Ilteri për atë e përsin e lartë prej 15 pikve, mirë po më pas erdi një seri e shpejt. Vazhdojmë kënej me luen e Erdem Ilterit. Dardan Berisha depërton atje dhe realizon Dardani pas një kohë të gjatë. 15 pik të Dardanit për të rikthyer plus 900. 54-43. I shkon në blok atje Eldridge. Davisit por mbrojtje fenomenale. Smith është rinkuadruar në lojë dhe tani është kjo treshja e parë pas një kohë të gjatë, pas saktësisht 16 minutave lojë.
treshja e tret në këtë duel nga Komza. Nga 12 tentime dhe në anën tjetër vjen Dardan Berisha i cili lanson dhe qëllon për 57 me 46, 5 pike ekspresit të Dardanit për të rikthyre përsi në dy shifrore. Më pak se 5 minuta loj, Davis tenton atje luft dhe i fundit me top Luan Smith. Topin do të arrivoj Hajdari, mbrojtje e mirë atje nuk lejojnë. Arrivojnë në lehtë të topit. Davis, Smith edhe një mbrojtje e mirë e Smithit. Bukur i shmangën presionit, Stephen Maxwell deporton deri në fund. Edhe një dyshe e lehtë e hushur nga Stephen Maxwell. E pesta sonte dhe kjo mund t'ju... Opa! Dhe treshe e Ebrion Edwardsit nga këndi. Tërë ndeshen i realizuan vetëm 2 treshe dhe tani 2 treshe eksprese Davis dhe Edwards. Ilteri prapa për Smithin. Arjan Çalaku ka dhe 8 sekunda. Mirë po Dardani vendos të gjuan. Smith është atje. Luan me këmbë. Me 48 dhe këtë herë tentimi për blokimi Smithit. Është fauli Smithit, fauli i treti ti. 3 minuta e 30 sekonda deri në fund. Realizon Davis. Me 49. Edhe herën e dytë realizon Gerard Davis për 14 pik, ndërsa i ka edhe 2 gjashe, 6 kërcime e 6 asistime. Erdemi tenton treshën, këtë herë i pas suksesshëm 7 pik, një çerek i tretë përplot me huqe dhe topa të humbur për pejën, dhe me një herë kjo vrehët në anën tjetër, shikoni Erdemin atje, lufton me Alimanin, Dardani i shmangët këti presingu, vendos të shkon deri në fund dhe me eksperiencën e ti, kërkon kontakt me Eldrigjin, e realizon 20 pik të Dardan Berishës, 4 treshet të ti, 5 kërcime, 5 asistime dhe 3 topa të vjedhur nga Dardani. Bukur atje, tenton të vjedhë, e vjedhë këte top, kundër sulmi shpejt, mirë po, topin betët mbrapa, ishte një pasim i plokësht nga Smith, me gjithate, ne vrikosit pak shemë se tini atje, por Dardani, luftojnë atje, Maxwell dhe Smith, unë gatruan njëri me tjetërin, si do qoftë, kundër sulmi shpejt, një qerek i tretë shumë interesant, për plot me gabime, tentim atje që të shkojnë në postin e ult, Eldridge me Arianin, s'ka përmirësim dhe lufton Arian Çalaku në mënyrë fantastike, 3-2, shkon deri në fund, Arian Çalaku, luft Araku, Arian Çalaku, e tash, kjo është një porosie qartë për selektorin Marmarinos, që të konsideroj zgjerimin e listës kandidatëve potencial për reprezentacionin e Kosovës. Ariani nuk ishte në listën e gjërë, me këte lojë të cilën
Po e shfaq, definitivisht është aset I cili duhet Kosovës. 60-2 me 50. Realizon edhe gjuajtjen e lirë dhe Erikthen e përsin dy shifrore për pejën, më pak se 2 minuta loj. Mbrojtje mirë, faull I Arianit nga prapa, ndaj Ebrion Edwardsit, lojtarit me numër 1, I thot atje Shemse Timbashit, në regull jemi, lem që të vazhdoj të luaj, edhe pse është ky faulli I 4 I Arianit, duhet të ketë kujdes. Do t'i duhet në çerekun e fundit, tentim për 3 pik, Majtaku, Davis, Gerard, D'Angelo Davis realizon, opa, atje pressing pikrisht I Davisit, do të kemi ndrim të lojtarve. Arjan Çalaku, me gjithatë, duhet të pushoj në vend të ti Leo Mekaj në këto më pak se 90 sekundat e fundit. Bukur atje, aj, ishte I dekoncentruar Stephen Maxwell, nuk e kuptoj. Edwards për Eldridge-in I cili tani me njëherë medaljen e Arjan Çalakut lirohet dhe realizon 2 pik të reja. Faul nga Leon Alimani. Është ky fauli I parë I Leonit. Dekëndrejaj kthehet në loj, shkon për të pushuar Smith, I qetër Smith, me të vërtet shfaqin një loj fenomenale në çerekun e dytë, usa bukur atje për Dekëndrejaj I cili e huq, shumë dyshe të huqura, Dekëndrejaj të ton të dhe me një herë aty kur nuk është Arjani, ja dhe pikët dhe këcimet në sulm të Eldridge-it, I cili shumë shpejt mbushi kuotën prej 10 pikëve. Maxwell deporton për mrekulli atje në asistimin e ri të Erdemit. 9 asistime, 12 pikë nga Erdem Ilteri, cili dal nga dal, po e përmbushat mesatarën e ti. Do të kthehet në Loj Brooks. Luan atje Leo Mekaj, Maxwell I vëmendshëm. Këto topat e dëbuara nuk po I shikojnë lojtarët, por ja erdhi deri tek Dardani, fatmirësisht. Erdemi për mrekulli, edhe një asistimi Dardan Berishës, I 6-ti dhe 4 prej tyre kanë shku për Erdem Ilterin, ndërsa 4 të Erdemit kanë shku për Dardanin nga 9 sa I ka Erdemi, me të vërtet një loj shumë interesante, 66 me 57. Janë këto pikët e Dardan Berishës mbi Gjersido Hajdarin, shikonin nga qëfar pozitë, qëfar sensi për hapsirë atje. E këtu ishte kjo treshja e Matthew Eldridge-it. Është interesant të themi se Gamza pati 11 tentime për treshe në pjesën e parë dhe realizoi vetëm 2 sosh, ndërsa në pjesën e dytë nga 2 tentime realizoi të dyat, pra ishte ajo treshja e Matthew Eldridge-it të cilën e pat pak më parë dhe kjo e Edwardsit me cilat e afruan rezultatin deri në 7 pik, por duke I falenderuar pra lojës së mirë në mbrojtje fantastike të Arjan Çalakut e më pas edhe deportimeve të Dardan Berishës I cili mori përgjegjësinë mbi vete për të deportuar dhe realizuar, bombardojnë nga gjitha pozitat në fakt Dardani. Se pari e pat pra atë shënimin me
me hap prapa. Më pas vendosi të depërton deri në fund, realizoi edhe treshën Dardan Berisha në çastet kur skuadrës i duhej më së shumti. Ndërsa dhe kosh fauli i Arjan Çallakut e riktheu atë përsin dy shifrore. Dar nga dalë po futëmi në 10 minutë shim vendimtar të derbit të gjirës së tretë të Ligës Unike. Erdemi shkakton faul. Është ky fauli i tretë i Erdem Ilterit pas aty me dy faullave ekspres në çerekun e parë, ju kujtohet kur ja bëri me dorë Shemsetin Boshit trenerit të tij, mos më nxjerr nga lojë, në rregull jemi, do ta kontrolloj dhe me të vërtetë e kontrolloj. 25 minuta nuk realizoi, nuk shkaktoi asnjë faull Erdemi. Do të jenë këto dy gjuajtje të lira. Smith ishte ai i cili e ndali në mënyrë të palejuar Edwardsin. Ebrin Edwards ka një efikasitet prej 75% nga vija gjuajtjeve të lira në Ligën Unike. Këtë herë realizon, është i sakt Edwards për 66 me 58. Herën e dytë huq, mirë po, mbyllje e mirë nga Lek Andreja i cili e la jashtë Hajdarin. Leo Meka i vazhdon të organizon sulmin e PS, Erdemi, Lek Andreja, Smith, Dardan Berisha dhe Mekaj. Edhe një herë, kosh fauli Dardan Berishës. Pas asaj shfaqje fantastike dhe 27 pikëve kundër Prishtinës, kur e mori barën në mungesë të Shirkos që të udhëhej skuadrën e tij, 32 vjeçari kapiteni i PS vazhdon edhe sonte 22 pikë të Dardanit. I ka edhe 2 gjashe të kërcimeve dhe asistimeve, plus edhe 4 topa të vjedhur. Fantastik është Dardan Berisha. Ndërsa pranë dy shifrorit të dy fisht është fundori tjetër dhe bërci i lojës tjetëri i PS, Arjan Çallaku, më falni, Erdem Ilteri me 14.9 asistime, kap këtë top të huqur nga gjuajtja e lirë Lek Andrejaj. Shpejt lëviz topi, Erdem Ilteri edhe njëherë për Dardanin, këtë heri pasak luftojnë atje Smith, i cili me gjithate e kap këtë top dhe fauli, a ishte Davis apo Edwards të shofim, më duket se ishte Edwards nëse nuk gaboj. Po, lojtari me numër 1 është amerikani Ebrion Javone Edwards i cili shkakton faul. Luft karambol atje për çdo top nën kosha. Po mundohon lojtarët e PS shonte shumë luftarak. Po luftojnë për çdo top në mungesë të 7 lartësisë që me mbyllje apo dhe për vjedhje atje në sulm, ti kapin këto topa, deri tash kanë 10 kërcime në sulm lojtarët e PS dhe 28 në mbrojtje, Josej 38, shikoni çfarë mbrojtje atje, me njëherë Leo Mekaj kthehet tek Edwards, Davis kërkon bloku nga Hajdari, ja bën atë, por Smith pengon atje, nuk lejon pikë të leta dhe natyrisht Leonard Mekaj shpejt lëviz topi, Smith i cili ndalet në mënyrë të palejuar, një fluturim në stil të Michael Jordanit atje nga anash. Do të jenë dy gjuajtje të lira për Giles Smithin, shikoni u shkput lart atje dhe u ndal me faul nga Davis. Është ky fauli i treti Gerard Davisit. Edhe Davis është sonte fenomenal lojtari kryesor i Kansas me 17 pikë, 7 kërcime dhe 6 asistime, por i ka edhe 6 topa të humbur Davis. Gati gjysmën, jo gati, po gjysmën e topave të humbur të Kansas.
i ka bërë Davis. Brooks, kundër sulmi shpejt atje, Limani, Leon Alimani më falni, pretendohet atje për gabim në hapa, Davis, s'ka shënim, kërcen në sulm, e kap të top, një mbyllje e dobet, atje i krijojnë lojtari me numër 21, është Smith, a i cili ka shkaktuar faull, dhe është ky faulli i pest, personalja e pest e Giles Smithit. Shikoni sa i qetë Giles Smith, nuk proteston fare, Giles Smith kthehet Maxwell në loj, me të vërtet Giles Smith sonte ishte fenomenal në mbrojtje, 11 kërcimet e ti mbeti pa double-double, sepse i pati vetëm 8 pik, po 11 kërcimet e ti nga 39 të pejës, dhe ato 4 blokadat fantastike janë kontributin ndoshta, po them në ndeshin e fundit të Giles Smithit, si kurse është paralajmëruar në fanelin e pejës, e cila po prete dhe regjistrimin e transferit të ri Alios, e cila pritet të vi në pej. Bukur ati, opala, Lekëndreja i shkakton faul, tregon referi kryesor i duelit Kasmi. E patë dhe Juvet, do të jenë dy gjuajtje të lira për Edwardsin. 6-4 është nga vija gjuajtjeve të lira sonte, 11 pik të ti. Kuq nga tentimi i par Edwards, betët plus 12 për pejën, edhe 8 minuta 8 sekunda loj, deri në fund. Edhe ndrimi lojtarve, Gerard Davis largohet nga loja në loj, kthehet për sëri Matthew Eldridge. Leonard Meka e shetë vetmuar atje Dardanin, luftojnë atje Lekëndrejaj dhe Maxwell, nuk ngutët Leonard Mekaj. Ja vjedh topin Edwards, i cili huq atje Erdem Iltiri, çfar mbrojtje, nuk ka top të vetmuar atje. Opa, Stephen Maxwell edhe një herë lufton dhe me vërtet Dardani tenton ta vjedh këtë top. Këto huqet e lehta fall në sulm nga Leon Alimani. I cili e godet në mbrojtje Leonard Mekajn. Plus 11, kemi hynë në një fazë ku të dyja skuadrat po bëjnë gabimet të shumëta, dërsa me të vërtet është për të çuditur se si Stephen Maxwell ka shkelur vin edhe njëherë Erdem Iltiri. Është për të çuditur se si Stephen Maxwell i ka huqur 6-2 piksha nga pozita shumë të lehta, vetëm në këte qerek ishin 2 të huqura dhe 3 në qerekun para prak të tretin. Me gjitha të mbetët me 17 pik, koshë shënuesi i dytë më efikas tek peja. Davis, lëvizje bukur, mashtruese, tentim për 3 pik, mirë po, Eldridge mbeti i shkurtër, Erdem Iltiri lufton, tentoj atje ta përmirësoj gabimin, dhe Edwards bukur atje në ajrë, edhe pse ishte i prekur në ajrë, do shta ishte dhe faul, arriti të realizon Lekëndreja i shpejt lëviz atje topi, 9 pik, plus edhe 6 minuta e gjysmë deri në fund, Erdem Iltiri për mrekulli deri në fund, pikët njihën kosh dhe një gjuajtje e lirë tregon referi Kasmi. Ndrim do të rikthehet Arjan Çalaku, i cili rrezikon sepse ka 4 faula
Tashmë Giles Smith është larguar për shkak të 5 faullave. Erdhe Milteri I sakt nga vija gjuajtjeve të lira, hera e parë që u gjenë sonte në vijën e penaleve dhe realizoi fantastik me faull është ky. Edhe një herë Daniel Lekëndrej ndal në mënyrë të palijuar atje Gjersido Hajdarin. Spat faj lëvizje bukur mashtruese e Gjersido si cili e ngriti në hava Danielin dhe nuk pati rrugdalje tjetër post I hyp në Gajesh. Atje Daniel Lekëndrej të shkakton faull dhe është ky faulli I dyti Danielit, ndërsa në vijën e gjuajtjeve të lira I riu Gjersido Hajdari I cili huq në tentimin e tij të parë pas atyre dy gjuajtjeve të lira të sakta 100% në çerekun e parë tani Gjersido Hajdari huqi edhe gjuajtjen e 6-3 8-2 është nga vija gjuajtjeve të lira Hajdari edhe 6 minuta e 8 sekonda loj Dardani atje e kërkon topin të luan me 1-1 me Brooksin, dy fishohet, por shpejt e gjen lojtarin e vetmuar, tenton atje, Maxwell lufton, e kap topin Daniel Lekëndrej, shpejt për Dardanin, usa bukur, hapi zgjatur nga ana e kundërt e tabelës, Dardan Berisha 24 pik. 77 me 63 plus 14 serish e nanën tjetër një slalom bën e përmirëson dhe shënon Davis fantastik është Davis në këto qaste me 21 pik lojtari I dytë në këte duel me më shumë se 20 pik pas Dardan Berishës Gerard Davis dueli Dardan uqvar rolingu sonte Simfoni e Dardan Berishës. Fantastik me dy rollingat e ti. Tenton të njëjtën ta bëjnë anën tjetër Davis, por nuk arrin mbrojtje e mirë e Lekëndrejt dhe Arjan Çallakut. Shikonin mbrojtën e Arjanit me vërtet dallimi me Arjanin dhe pa Arjanin në lojë atje. Lanson dhe tani Brooks. Treshja e parë e Reese Brooksit nga tentimi trete, treta vërteta për te, 79 me 68, Maxwell me Eldrigjin, opala, ja vje topin atje dhe pse pretendojnë se kishte faull, s'ka lidhje, shkon, ujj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 j
gol. Lekë Andrejaj, Bruksin deri në fund dhe, jo, jo, zëtni, jo në shpinë teme, herën tjetër noshta. Edhe 4 e gjysë deri në fund, plus 11. Lekë Andrejaj e vjedh këte top, shko në kundërsun, Daniel Lekë Andrejaj nga ana e kundër të tabeles, ka shfaull. Danieli sonte po shkërqen qoftë në mbrojtja apo sulm. Dhe pritet që gjatë kësa jave edhe Danieli ta merë pasaportin e Kosovës dhe të bëhet vendor. E atë që desha t'ju them, skuadra pe anë e cila ka larguar Henrik Shirkon, përfundimisht, ka transferuar dhe Amerikanin e 4-të, është këtë Tyron White, Alo qendra e gjatë 203 cm, i lindur në Portland të Oregonit, shtetit të bashkuara, 31 vjeçari, pra ka luajtur në G-League, dhe kryesisht ka luajtur në Amerikën Latine dhe qendrore në Argentinë, Uruguay, Republikën Dominikane, Ekuador, së fundi në Meksiko, pritet që këtë javë të vijë në pej për të zëvendësuar Henrik Shirkon, tenton atje, Davis të ngulit, por jo, jo, lufton atje Eldridge e kap këtë top. Maxwell mbrojtje Arjan Çallaku, s'ka atje top të let. Arjani lufton edhe një mbrojtje fantastike. E shkel vin atje Maxwell, çfar mbrojtje nga Arjan Çallaku. Shikoni, ndoshta Arjani sonte i ka shënuar vetëm 6 pikë. Mirë po mbrojtja të cilin e ka luajtur sonte është fenomenale. Çfarë lojtari i dobishëm për PEN sonte
Arjan Çalaku. Edwards, ja vje topin nga prapa, Dardan Berisha, Arjani shkon në kundër sul, tenton të pason prapa tek Maxwell, nuk e arrin, por në anën tjetër vjen deri te dënimi, sepse Edwards nuk fal Lanson dhe 17 pikë të tij dyshja e dytë e Edwardsit, Arjan Çalaku për Dardanin. 10 pikë plus për Pejën, po futemi në 3 minuta 20 sekundat e fundit. Davis shkakton faul. Është ky fauli i katërt i Gerard Davisit, 4 i ka dhe Hajdari nga 3, Edwards dhe Davis. Vetëm Matthew Eldridge i ka 0 faula. Kjo dhe dëshmon se sa pak ka luajtur në mbrojtje lojtari, ndoshta kryesori i Kansas, Matthew Eldridge, asnjë faul për këto 37 minuta loj, edhe pse është afër double-doublet, ka 9 pike 10 kërcime. Por kjo tregon çdo gjë, 82 me 71, dhe realizon Dardani edhe gjuajtjen tjetër të lirë, 28 pikë të Dardan Berishës, i cili ka 7 asistime, 6 kërcime dhe 5 topa të vjedhur. Tenton atje dhe e pengon Dardani sa mençëm. Me të vërtet, sonte po shohim simfoni të Dardan Berishës për Maxwellin. 19 pikë të Maxwellit, ndërsa është ky asistimi i 8 i Dardanit. Shikoni atje, luan mbrojtje, s'ka kalim për Davisin, Edwards tenton për 3 pik, kërcimi 11, i 12 në fakti Matthew Eldridge-it, nërsa në anën tjetër, Dardani ishte te vendi, edhe pse ja do boj topin nga dora Edwards. Doli jashtë fushës, i thot Daniel Lekëndrejaj, dhe Dardan Berisha largohet, e ka meritu pushimin. 85 me 71 dhe kjo e përsi krejt është fal Dardanit. Dhe lojës fantastike të ti natyrisht edhe Arjan Çalakut. Leo Mekaj dalet në mënyrë të palejuar nga Edwards. Dy gjuajtje të lira tani do të shkojnë me faula. Është ky fauli i katërt edhe i Ebrion Edwardsit. Kam plëcuar bonusin të dyja skuadrat. Leo Mekaj në vine gjuajtjeve të lira. 50% efikasiteti ka Leonardi në ligën unike. Lekëndreja e atje. Do të kemi inkuadrimin në loj edhe të Cahanit. Ajet Cahani, 16 vjeçari, 195 cm i gjatë fundori Cahani. Teddy Luka, po ashtu. E tani ju e për rastin edhe lojtarve të rinjë. Treneri Eni Lazani, i cili në një mënyrë pranon se ndeshja ka përfunduar. Tenton atje Matthew Eldridge, i pa disponuar sonte definitivisht për loj, dhe Daniel Lekëndrejaj në pasimin e kryer prapa nga Sami Hajzeri. Natyrisht pak minuta dhe për Sokol Nilën, sa do të inkuadrohet në loj edhe Edson Gjoka. Alo Qendra me përvoj. Stephen Maxwell e vjedh këtë top, kundër sulm 4-2. Për mrekullia atje, tentim për LA Hoop, herën e parë e huqin, të dytën e përmirëson Stephen Maxwell, kërcimi ti në sulm. 7 kërcime, 21 pik të Maxwellit, dërsa Daniel Lekëndrejaj ka 6 pike 11 kërcime, me të vërtit dominim absolut sonte i PS në kërcime, 48 kërcime të PS.
është kjo ajo treshja e Brooksit e para në këtë duel plus 19 pikë e përsia më e lartë deri tash e PS në këtë duel pas pikëve të Stephen Maxwellit, ndërsa një lojë fenomenale pati edhe Erdem Ilteri me double double tashmë 17 pikë, 10 asistime natyrisht. Janë ullur për të pushuar edhe Arjan Çalaku, edhe Dardan Berisha dhe Stephen Maxwell. Adhurus të basketbolit duhet thënë se me vërtet sonte trajneri Shemse Timbash na ka befasuar të gjithve, po mduket edhe trajnerin Eni Lazanin, me faktin se e vendosin në start të ndeshjes Arjan Çalaku në mbrojtje ndaj Matthew Eldridge-it, armës kryesore të skuadrës së Kamzës, dhe Arjani e paralizoi totalisht, madje edhe duke ndihmuar në mbrojtje ndaj Edwardsit dhe Davisit, tentim për tip-pik. Mirë po mbetet i pasakt Luka. Dy gjuajtje të lira do të jenë këto. 90-71 fitore rëndësishme për të këndelur, pra ju thash edhe në start të këti dueli, është kjo ndeshje e rëndësishme për PM për të këndelur nga 3 disfata resht të parën të pësuar me 28 tetor nga bashkimi nga derbin e Dugazhinit 85-83, pastaj super ndeshja javës e kaluar në Ligën Unike, cila shkoj në dy vazhdimeve dhe cilën pas një drame të vërtete fitoj Golden Eagle Lulli me 93-92, e më pas edhe da i Sigal Prishtinës këtu në Karagash të Ejtën, edhe kjo ndeshje është një ilaq i cili i e pako tani trajneri Shemse Timbash për të konsoliduar skuadrën për mrekulli tani bashkëpunimi edhe i lojtarve të rinjë. Shpejt lëviz topi atje tentim për 3 pik spati i realizim atje Daniel Lekëndrejaj, lufton kërcimit i Huç Samiu, atje tentim Sokol Nila, pretendon se është ndalur në mënyrë të palijuar, dhe tani festa edhe shqiponjave në publik në vezën atje, edhe flaka danët e fitores, fitore shumë e rëndësishme, dërsa Kamza pëson edhe disfa për mrekulli atje bashkëpunim i të rinjve. Pejan, Sokol Nila asiston dhe Gashi realizon, nuk ja qon Huç, meritoni, tenton për 3 pik dhe realizon për të zbut rezultatin në 95-76. Sokol Nila edhe një herë atje meritoni nxjerr topin jashtë Sami Hajzeri, tani e ndal atje, ja vjedh topin Sokol Nila sëri, por e vjedh topin edhe Sami Hajzeri dhe natyrisht përshëndetën trajnerët Eni Lazani dhe Shemse Timbash. Kjo ndeshje përmbyllët me fitoren me rezultat 97-76, pa dyshim më meritorët në këte fitore janë Dardan Berisha 28 pik, 8 asistime, 7 kërcime dhe 5 topa të vjedhur. Gana tjetër double-double i Erdem Ilteri 17 pik e 10 asistime, Maxwell 21 pik, 7 kërcime, ndërsa loj fenomenale, ndoshta në përshëndetjen e ti nga publiku Pejan, Shvaci edhe Giles Smith me 8 pik, 11 kërcime dhe 4 asistimet e ti shumë shpejt, do të vim edhe me intervistat me trajnerët e dyja skuadrave.
Adhurues të basketbolit, një pamje fantastike për kundër disfatës, e cila nuk është e këndshme asnjë disfat, mirë po kjo në fund ishte fenomenale, ene një ndeshje vështirë, qka nuk funksionoj sonte te Kamza? Në radhë parë një atmosferë jashtëzakonshme këtu sonte, na bën më një krenar që jena pjesë e kësaj lige. Kjo është me i madhi, po një gërë, pejë është pejë. Urime, në radhë parë urime për lojën e mirë, PS, fitore plotësisht e meritume. Jena në vështirësi, na mungon Niko Thano, kapiteni skuadrës, i cili ka kontribut shumë të madh në ekipin tonë. Me gjitha të provum me ngushtu rezultatin, deri në 3 minutëshin e fundit të periodës 4. Luftum me aq mundësi sa kishim, por që ekipi PS shumë më lartë se sa ne. Do kthehena, do shohim ku kena gabu dhe përpiqemi më përmirësu. Ene, faleminderit shumë, mos sukses në ndeshjet e radhës. Dhe së shpejti do të shkojmë edhe me trajnerin Shemset Imbashi, i cili është atje me antarët e kryesisë. Jemi këtu edhe me trajnerin Shemset Imbashi. Hoxham, çok zorlu bir maç ama iyi başladınız. Henrik Şirko yokluğunda Aryan Çalak'ı bu gece Matthew Eldridge tuttu. Erdem gayet güzel 10 asisti de var ama dardan beri işe de yapacağını yaptı. Bu gece kazandığınız maçı ne? Topu paylaşmamız lazım, onu söylemiştik zaten. 31 asist yapmışız totalde. Savunma yapmamız lazım, onu söylemiştik. Maçın sonunda yediğimiz 8-10 sayıyı çıkartırsak 70 sayı civarında hedef koymuştuk. Onu gerçekleştirdiğimizi zannediyorum. Her zaman söylüyorum, önce savunma yapmamız lazım. Ofensi zaten bir şekilde biz kötü de oynasak 85 civarı, o civarlarda atıyoruz. Ama savunmayı biz 90 yediğimizde maçı kazanmak çok zorlaşıyor. Son maçlarda zaten onu da yaptık. Tabii iki tane maçı da son saniyede kaybedince biraz demoralize de oldu takım. Yani özellikle 20 maçını kazanmıştık yani. 71-68 iken foul yapsak maç zaten kazanılacaktı. O zamana kadar yılı gibi bir takıma 68 sayıda tutabiliyorsak her takımı tutabiliriz yani. Önceliğimiz savunma. Her zaman söylüyorum. Burada Priştine'ye 93 sayıyorsun. Evimize 93 sayı yersek her maçı kaybederiz yani. Olmaz yani. Onun için savunma. Teşekkürler. Çok sağ olun. Pra, po e përmledhi, e pyta arsyn pse ka fituar sonte skuadra e PS, ajo që tha ishte mbrojtja fenomenale, nëse i hekim këto 8 pik të cilat i pranuan në fund, si tha trajneri Shemset Imbashi, atëre skuadrën kundërshtare ka mbajt në 70 pik, që është një qëllim i skuadrës Shemset Imbashit dhe ajo që vazhdimisht ajo thot lojtarve të ti. Tha, ndeshja e humbur nga ylli javën e kaluar, sikur të ishte bërë fauli në momentin kur Erion Kastrati ka depërtuar për atë treshën e Gzimorinës, atëherë do të afiton të atë ndeshje. Dy ndeshje kam fituar me rezultate të ngushta, ndërsa nga Prishtina kam pësuar duke pranuar 93 pikë, dhe nëse një skuadër pranon 93 pikë në parketin vendas, atëherë s'ka çka të kërkon. Pra ajo që tha trajneri Shemset Imbashi është se skuadra e ti në çfarë do mënyrë, edhe nëse luan dopt në sulm, arrin të shënon dikun rreth 85 pikë. Mirë po, nëse një skuadër ju realizon më shumë se 90 pikë apo 93 pikë, atëherë disfata është e pashmangshme. Dhe ajo që ka ndodhur sonte është që kanë luajtur një mbrojtje fantastike dhe kanë arritur që ta mbajnë skuadrën kundërshtare në 76 pikë, si tha dhe ai vetë në 8 pikët e fundit, sikur mos i pranonte PEA, rezultati do të ishte 97 me 68. Pra, kjo ishte ajo që tha trajneri Shemset Imbashi, në fund e patë edhe ju vetë atmosfera fantastike, pra basketbolli i cili e bashkoi
sportin mbarkumtar shqiptar të Kosovës dhe Shqipërisë një fotografi fantastike dhe me ato pamje edhe po ju lëm dhe po e përmbyllim transmetimin nga Karagashi, ndërsa ju sonte qëndroni, vazhdoni qëndroni sepse ka ende basketbol Brooklyn dhe Toronto nga ora 21:30. Ju falenderit shumë dhe qëndroni me Art Motion.